Sot në Maqedoni, mbritën bëzhguesit e parë të misionit OSBE Odirit për të ndjekur procesin e zgjedhjeve vendore të 15 tetorit. Shefja e misionit, ambasadorja Audrey Glover, theksoi se misioni nuk është këtu për të përzier me punët e institucioneve, po për të ndihmuar ato në procesin e zgjedhjeve. Ndiqni Isak Ramadanin. Zyra e OSBE-s për institucione demokratike dhe të drejtat e njeriut, ODIR, e filloi sot misionin vëzhgues në Maqedoni për zgjedhjet vendore që do të mbahen më 15 tetor. Misioni vjen me ftesë të Ministrisë së Jashtme Maqedonase. Një ekip prej 16 ekspertësh dhe 20 vëzhgues afatgjatë të shpërndarën të gjithë vendin do t'i parapri misionit prej 300 vëzhguesve nga vendet antare të OSBE-s, të cilët do të mbërrin pak ditë para datës së zgjedhjeve. We're not interested in the outcome of an election, but rather that the process... Ne, tha shefja e misionit të OSBE-s dhe Odirit Audrey Glover, nuk na intereson rezultati i zgjedhjeve, por që procesi të jetë transparent, i menaxhuar sipas zotimeve të OSBE-s, siç janë barazia, drejtësia, pandshmëria dhe vota e fshehtë. In addition, our interest is that the results... Veç kësaj, ne na intereson që rezultatet të shpallin në mënyrë korrekte dhe transparente, shtoi ajo. Ambasadorja Glover ka qenë dhe herë të tjera në krye të misioneve vëzhguese në Maqedoni, ndërkohë që ajo nuk deshi të komentoj çështjen e regjistrit zgjedhor mjaft të përfolur. Maqedonia me 2 milion banor ka mbi 1.800.000 votues të regjistruar. Vëzhguesit do të ndjekin nga afër procesin zgjedhor, aktivitetet e fushatës, punën e administratës zgjedhore dhe të organeve përkatëse qeveritare, si dhe çështjet që kanë të bëjnë dhe problemet që mund të rezultojnë nga zgjedhjet e 15 tetorit. Misioni si zakonisht do të bëjë komentet e para një ditë pas zgjedhjeve, ndërsa një raport të hollësishëm do të përgatis 8 javë pas përfundimit të zgjedhjeve. Zgjedhjet vendore në Maqedoni shikohen me po aq rëndësi sa zgjedhjet e përgjithshme politike, madje ministra e deputet janë futur në gardh për kryetar komunash dhe nëse i fitojnë ato, do t'i lënë postet në pushtetin ekzekutiv dhe legislativ. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.